Ekonomia shqiptare është rritur në tremujorin e dytë të vitit me 3.21% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Instituti i Statistikave ka publikuar të dhënat mbi produktin e brendshëm bruto për këtë tremujor, të cilat tregojnë se kontributin kryesor në këtë rritje kanë dhënë degët e ekonomisë, tregti, hotele, restorante dhe transporti, plus 0.70%. Kontribut pozitiv kanë dhënë gjithashtu edhe degët aktivitete profesionale dhe shërbime administrative, pasurit e paluajtshme, administrata publike, arsimi e shëndetësia si dhe ndërtimi. Negativisht ka kontribuar bujqësia, pyet dhe peshkimi me minus 0.32%. Si pas Instat, aktiviteti bujqësis, pyeve dhe peshkimit në tremujorin e 2 të vitit 2016, krahasuar me të njëjtin tremujor të një viti më parë, pati një rënje prej 1.28%. Grupi i industrisë, energjisë dhe ujit pati rritje me 1.40% në tremujorin e 2 të vitit 2016, krahasuar me tremujorin e 2 të vitit 2015, ku ndikimin kryesor në këtë rritje e ka dhënë nën grupi industria përpunuese. Industria nxjerrëse vijon performancën negative, duke shënuar rënje me 18.07%, krahasuar me tremujorin e 2 të vitit 2015.